Miq të dashur, jemi rikthyer për pjesën e fundit. Pse Bërtas Kot si Shakol John? Miq të dashur, jemi rikthyer për pjesën e fundit të kafeinës për ditën e sotme në Intv dhe në Radio 105.7. Sigurisht numri vazhdon të jetë i njëjti, 0679 929 646. Tani ka ftuar vllajin tim Binjak, mund ta dalloni nga ngjashmëria fizike edhe tashmë. Regjia Plan Romeo, Plan Romeo Karabesi, kampioni absolut shqiptar i bodybuilding, i shpallur jo më larg se të shtunën. Si jeti? Mirë, faleminderit. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Falenderoj për ftesën. Faleminderit ty që erdhe një herë dhe urime për titullin. Shumë faleminderit. Më tregu pak sakrificën një për të shpallur kampioni absolut, më tregu pak ngjarjen, çfarë ndodhi, kur ndodhi? Atëherë u zhvillua kampionati kombëtar ditën e shtunë, është i përvitshëm. Aty morën pjesë rreth 70-80 garues, ka dorë të ndryshme sigurisht. Po, sipas peshës kam përshtypjen se është peshë me gjatësi, me moshë. Unë isha te kategoria 90 kg, aty u shpalla kampion, pastaj më lindi e drejta për të garuar tek kategoria absolute. Kategoria absolute. Okay. Në cilën u shpalla kampioni absolut i Shqipërisë për vitin 2018, por që ka ndodhur edhe për 17-ën dhe 16-ën, me sa thon gojtë liga. Po, po aty isha 80 kg, isha 10 kg më pak, por nuk u shpalla kampion absolut. Po sigurisht, vitet e tjera. Ke qenë më i vogël atëre, më i imët. Pak më i vogël, po. T'ja tregojmë pak publiku një paraqitje, ju bëni ato paraqitje e bicepsit një. Si është pozicioni i reklamimit të bicepsit? Bicepsi. Ta kuptoj pak publiku. Shumë shumë. Urdhro, urdhro, urdhëro. Kalamajt dhe zotrinjt me zemër të dobët të largohen nga ekranin, ndërkohë nëse keni pyetje për, se kam përshtypjen ka shumë pyetje për një kampion bodybuilding, vetëm çunat e regjisë i bën për 3 minuta që ishte ndërprerja publicitare, 60 pyetje se si të heqin 10 kg për njerëz, si të bëjnë masë, si të heqin barkun. Unë s'kam nevojë të bëj këto pyetje, patjetër paraqitja ime fizike është kështu, një çmenduri e vërtet, dukem diçka si zonja Eni në këmbë, por jo aq e gjatë sa zonja Eni. Romeo, ti ke 10 vjet që merresh me këtë punë? Rreth 10 vite, po. Kam filluar që në vitin 2009, po. Ky është edhe profesioni yt, kam përshtypjen? Po, po. Kam dhe një biznes timi, palestër, po merrem dhe për personal training, ku doja ta theksoja që në garën që zhvillu të shtunën, kisha rreth 5 garues, në cilën ekipi im, nxënësit e mi, morëm 5 kupa në total. 2 i mora unë dhe 3 garuesit e tjerë. Si ndihesh kur e shef produktin tënd ashtu? Se kam përshtypjen që trupi jot është diçka, okay, nuk e kupton veten nga jashtë. Thënë drejtën, për faktin që edhe garuesit e mi dojnë shumë mirë, por dhe unë fitova absolutin, është kënaqësi shumë e rrallë, që e rrallë herë ndjehet. Si është kultura e bodybuilding në Shqipëri? Ka filluar të rritet? Vitet e fundit është bërë masive, se palestra masivisht. Për bodybuilding, jo edhe aq, po, por për palestër, rreth, le të themi, 99% e të rinjve po merren me të. Tani le të për ashtu ata, 99% e të rinjve gjysma po merren me shashin, si është kjo punë tashi? Edhe ata të shashit po e bëjnë. Edhe ata të shashit bëjnë palestër, imagjino. Dru të girat të mërshme, kjo që the. Me gjithatë. Jam duke se bim pas. Kështu që nuk janë druat. Paska formula për këtë punë, kanë për relax. Ti çfarë bën pas palestre? Unë ushqem, zakonisht pas palestre. Sa vakte han ditë? Rreth 6. 6 vakte, po, ditë. Për përgatitjet e këtyre garave, po aja, kam konsumuar 6 vakte çdo ditë. Për rreth 4 muaj. Një kampion absolut i bodybuilding, ha groshën? Off season, që ne i quajmë sezoni masës, për shije, për edhe vlera ushqimore ka, kështu që edhe ha. Po gjatë, domethënë kur gjatë përgatitjeve për gara, dietës është aq e vështirë dhe aq strikte sa që. Cila është dieta? Edhe kokrat e orizit i numroj. Dieta. Kinezët. Po. Dieta duhet të jesh deficit kalorik e para, që do ash më pak se ç't nevojiten, do konsumosh. Dhe pak a shumë do jetë dietë proteinike, proteina shumë të larta, yndyrna të ulta, karbohidrate të ulta. E kuptoj. Dhe këtu do shoqërohet me stërvitje, me kardio, me një llaftari e vërtet, miq të dashur, kalojmë ke pyetja për cilën çdo person në këtë televizion në këtë moment, dhe jam i sigurt edhe një pjesë e madhe atyre që po na ndjekin, ka pasur një shpërthim të vajzave prej vitesh, një kështu një mod që vajzat e bukura të ekranit, regjia më çoi një foto të njërit prej djemve të regjis, edhe pak më përzije, i lutem regjia. Ndërkohë se duan tregojnë çuna trupin tani, mund ta shohësh. Duket si film horror. Ja ideali i regjisat e... Faleminderit regjia që ma shpifët në këtë orë të hershme të ditës. Vajzat e bukura dhe djemët e fortë. Ka qenë mod e vjetër kjo, e ka hapur dikur, s'ka që ma zbëj me emra këshu. Ti si e me kërkesat në vajzat, sa të ecën, me femrat, sa të shkruajnë ato në Instagram?
Sa ke në DM nga ato mesazhet? Në atë po DM, vërtetën. DM është e mbushur plot, në të drejtën, sidomos pas garës. Ishte aq e mbushur sa nuk isha kod i kthejas në gjithë secilit. Pse dhe ikën përgjigje vetë? Po, po, nuk le askën pa përgjigje. Okej. Okay. Shumica anurime, kështu që do i falenderoj nuk ka flirtime kështu. Flirtime mund të vazhdojnë nëse unë do ja jap mundsinë. Për më tej, kështu që çfarë qendrimi i ndershëm Romeo Karabici, kampion absolut i bodybuilding, ndërkohë tani t'ia themi publikut që ishte i shoqëruar nga një vajzë. Ajo vajza, nga që e di shumë mirë se si funksionon dhe çfarë të rreq vajzat e tjera, nuk e lë vetëm Romeo në asnjë një intervistë kaq të hershme mëngjesore. Kështu është puna, kaq xheloze? Jo, jo, vajza është thjesht garuese, ishte garuese në garën që u zhvillua. Okay. Okay, dakor. Dgjoj, çfarë do i thojë një djalë për shembull, sidomos në këtë gjendje që jam unë, me këtë ritëm jetë që ka sot jeta e Tiranës, le të themi. Atëre këshilla kryesore do të jetë e para dhe kryesore është që të rregullosh dietën ushqimore. Ta kthesh në mënyrë të jetës. Kaç suflaqa këtu? Suflaqa apo edhe ato picat? Edhe këto pica këtu anash. Po duken, janë dukshme. Sot sa keq. Çfarë të merri në këtë orë? Pizza, fast food, junk food. Ato janë kalorikisht për çdo kënd, jo vetëm ata që merren me palestër, po edhe për qoftë edhe për një jetë më të shëndetshme, duhet ndaluar ose le të themi ti konsumojmë sa më pak të jetë mundur. A ka njerëz që e bëjnë palestrën se e dinë që duhet bër, por ndërkohë ushqehen keq sapo dalin që aty? Po, po, shumica nuk e kanë kulturën e të ushqyerit mirë, kështu që drejtohen rreth junk foodit edhe për efekt kohë se nuk kanë kohë të gatuajnë apo shumë arsye tjera. Ti ditë gatuash? Sigurisht, gjitha vet i bëj. Të gjashta vaktet i kam gatuar vet. Çdo ditë. Një sharje të pisët dhe të ndyrë për Masterchefin tani i japra që nuk është nevoja të duken ashtu si siç duken ata që merren me gatim. Ja si mund duket një kuzhinier. Ky mund të ishte kuzhinieri juaj. Çfarë ditë gatuash ti zotri? Unë me thënë drejtën gatuj vetëm ato dietës. Po sigurisht. Që janë file dhe pule, omlet, rrez. A mirë, që ke dora po, jonë. Dhe i ke veza skuqur jemi mirë. Tani kanë fillu i bëj pak edhe si krepa që të më shiojnë me tërshërë me shumë. Që janë brënda dietës sigurisht. A okay. Këto, oriz. E, kuptoj, kuptoj. Salatrat ndryshme. Prapë është e frikshme situata, në qoftë se vini re, kam i lloj nervozizmi, nuk mund t'i bëjmë lloj pyetjes kampionit absolut të bodybuilding ose Mr Olympia shqiptare mund të ishte, se kështu quhet titulli botror? Po, Mr Olympia. Ti e ke një synim të tillë? Për momentin jo. S'më ka shkuar në mendje kurrë. Nuk do emigrosh edhe ti për jo, jo. Si të gjithë ne të tjerët? Mister Olympia është shumë lart, kështu që le të merrem me këtë titull ballkanik. Kuptime shumë të ndryshme. Si standard shërbimi standard, por le të themi që ata kanë avantazh sepse jetojnë diku ku mundësitë janë dhe më të larta ekonomike, sepse ky është sport luksi. Shoqërohen nga sponsor të fuqishëm, kanë shpenzime rreth $5,000 mujore, vetëm për sportin, kështu që ne si përballojmë dot, ne nuk kemi sponsor, unë i kam kryer gjitha nga financat e tua. Financat e mia, kështu që për momentin nuk i kam ato synime. Po pasi... ballkanike, europiane, po, për vitin tjetër po. Pa, me gjitha pasionet dhe ti të latashëm për deri sa... Sigurisht. Kjo vendosër sakrifikosh financat e tua për këtë pasion. Vetëm pasioni e mban gjallë. A kishte ndonjë konkurrent që ishte qesharak në raport me llojin e kompeticionit apo ishin të gjithë shumë serioz në? Jo, gara ishte serioze, pothuajse rreth. Nuk kishte ndonjë që gënjente mendja për shkak se ishte bëti. Thon drejtën nuk i vura re të gjithë aty prapa sken, sepse sken nuk i shija dot, pasi un po përgatisha. Por me sa pash ishte gardinitoze, ishin përgatitur rreth 99% ishin përgatitje. Okej. Okay. Serioze. E kemi planin e boost të Romeos regjia, të lutëm ndërkohë Romeo drejto pak ta kuptojmë ku jemi me pektoralet, si quhen këto pektorale. Pektorale, i sakt jam, dukem kështu si budalla, po në fakt jo, jo, mbahem ndërkohë 069-9292-646 miq të dashur është numri i celularit. Kam ne disa mesazhe që më duhet t'i lexoj nëse do kesh mirësinë të më tolerosh pak Romeo. Ndërkohë është prap Mario që ka shkruar për të dashurën, dhe shtash ka shkruar me të dashurën e vetë. Shumë mirë do bëjë për të shkojë Mario me të dashurën tënde dhe mos ta shkarkojë në këtë emision gjithë shka ke për t'i thënë asaj. Sot në kërkohë ka këngën Jan Del Solomia. Dakor, do përpiqemi mos ta vëmë këtë këngë Mario. Me gjithë të përshëndes edhe ty edhe të dashurën tënde Arditën. Vazhdoj njerëzit që hedhin lotarin amerikane, këtu e frikshme situata. Ndërkohë Mario, dikush na shkruan, a mund ta heqësh bluzën ta shohim aftësinë tënde muskulore?
Po kushton. Un them që ti tregojmë vetëm aftësinë time muskulore tek krah, që është dhe dukshme. Okej. Tani Mario besoj. Kto këtu si bëhen këto këtu? Këto janë muskujt trapezoidi, quhet trapezoidal. Zhvillohen si çdo muskul tjetër. Me stërvite. Ka një ushtrim të caktuar? Po, sigurisht. Ne i përdorim emra në anglisht. E kuptoj. Quhen shrugs, disa ushtrime me gira, me shtang, janë ndryshme. Po nëse dikush do të heqë vetëm barkun me ushtrimin, çfarë ushtrimi do i sugjeroje kështu? ASAP. Unë do thoja që ASAP të rregulloj dietën. Po. Abs are made in the kitchen, thënë ata në anglisht, kështu që mos e barkut bëhen kuzhinë. Dikush që na dëgjon thotë si mund të bësh kuzhinë, do bëj ushtrime në kuzhinë. Jo. Është e dieta, e gjitha. Pra, si për muskujt barkut, qëndron shtresa dhjamore nën lëkurë. Që do thotë edhe unë kam aps, edhe ti e ke apsat, po nuk i ke dukshëm. Moment që do ato pica, sufllaqe që folëm, do eliminohen, do dalin apsat, filetat e pulës. Po, shumë nga këto, ka një problem në fakt ke palestras shqiptare që duke qenë se e marrin shumë si biznes, për ata thjesht ka rëndësi ti të shkosh aty të lën aty të përpëlitesh me ushtrime. Ke ti informacion se çfarë ndodh nëpër palestrat shqiptare në përgjithësi? Pak a shumë këto palestrat e mëdha edhe serioze kanë dhe instruktor që deri diku janë të mirë, të aftë, vetëm për ushtrime, me sa kam pasë, dhe dieta që lënë gjithë, sepse nuk, unë personalisht, nëse stërvis dikë, kur nuk e lë që të ushjehet keq, sepse... Ose të ushjehet si di vetë, pa, se informacion ka. Sepse, përveç se nuk do ketë rezultat, a i për i bënd dëm, fizikut, trupit, gjithë qenis biologjike ti, po e dëmton duke konsumu muskujt, duke konsumu energji, dhe duke mos ja plotësu me andushimet. Shu që është detyrim, për këdo që do të sërvitet. Ti nga jemi me origjin? Nga Tira. Me origjin të largët jemi nga Delvina, po unë kemi shumë breza. Lindur në Tiranë. Jo, e kisha fjalën diku tjetër, do të thoja, kishte një shpërndarje gjeografike të konkurrentëve në kampionat? Shumica dominon nga Tirana, ishin, por kishte edhe nga... Se këtu janë dhe palestrat më të mira normalisht. Po, sigurisht. Këtu është përqendru jeta. Këtu edhe garuesit më të mirë nga Tirana vinë sepse edhe informacioni këtu është më i lartë. Korçar me siguri kishte se po gradica apo kishte? Nuk e di. Imagjinoj një korçar aty, se nuk kanë lidhje me këtë sport. Nga Kosova që kishin ardhur për të dëruar. Se u bëdhe mbarë kontarë. Si ishte përgjitë e tyre? Shumë mirë, shumë mirë. Kishte një që mund të ishte konkurenti jutë serios për titullin? Garusi që erdhën nga Kosova ishin lejon të vinë vetëm ata që kanë dalë kampionat, ja kupton, ka dorit për katë. Vinin dhe vinë vetëm kampionat, esenca, kështu që ishin të mirë. Ishte e frikshme situata. Ti si person që merresh vetëm me trupin, shoqërohesh me njerëz që merren vetëm me kështu lloj jete apo ke edhe shok që bëjnë vetëm për njërin biceps, ata që për shembull që bëjnë. Unë bëj këtë ushtrim, shumë. Opa, një, opa, dy, me... Bëjnë me kafe, përsërisim nga tre herë. Me birë. Po, me birë, po, kështu është dhe kriko, kështu duket. Ashtu. Jo, si e ke shoqërin? Okej, le të themi që shumica janë të fushës. Nuk kuptoj. Sepse me ato shoqërohemi, por sigurisht që kemi jetë sociale, kemi qenë në shkollë. Njerëz njerëz që nuk merren, që nuk shkojnë palestrë. Jo, kam bërë shkollë. Kështu që kemi rreth social pak më zhvilluar. Nuk flejmë palestrë, domethënë. A i bën ti moral miqve tu që të jenë më të kujdesshëm ose të kërkojnë ata kështu ndihmë të shpejtë? Them drejtën, po të klikosh në Instagramin tim Romeo Garabesi, do të gjesh aq shumë DM të rinj që janë miqtë e mi, që kanë qenë. Po, i pashëm fatikisht. Po, dhe njësa. Kanë pas raste kështu të mrekullueshme ndryshimi, po, transformimi fizik ekstrem, por le të themi që kanë ardhur nga një lloj jetese ose mënyrë të ushqyerit aq ekstreme saqë shumë nuk e besojnë që janë ndryshime reale. Dëgjoj një pyetje kështu personale kjo. A ndikon te forma ime fizike për shembull konsumi i verës? Po. Dhe nëse unë dua të futem palestër, kur mund të pi verë për shembull? Tashi ajo ndikon sigurisht. Po varë dhe sa do bish, sa si, asë gjithë gjë ndikoj, edhe filet e pulës që ne konsumojmë, po e konsumove mbi normë, do ndikoj. Një nga ato pulët që, në hedhë të pazari. Shë që vera do ndikoj më shumë. Një gotë nuk do të gjë gjë, një herë një avë pak. Një herë një avë një gotë. Po e ktheve një gotë në gjithë ditë, apo një shishe. Doktorët studime që lexojmë ne në intv.al zakonisht thonë që një gotë në ditë bën mirë për këtë. Unë them që është reklamim për verën. Ne kuptoj. Doktorët janë lidh me ata të verës. Po edhe për birën e thon këtë, edhe për kafen e thon këtë. Sigurisht, domethënë çdo gjë që mund ta pish në marketing, ku do gjej? Sipas teje? Jo, kafja un kam pirë rreth 5 në ditë. Në ditë? Po skishash
çdo moment ditës jenë dietë, nuk e do ulesh diku me i mik, nuk merë do të asgjë tjetër, kështu që kafe, ujë. Dhe kafja me që kishte pak shije më të mirë. Kafja. Prandaj ky program miq të dashur që transmetohet çdo ditë nga ana e premte në Intv dhe në Radio 105.7 quhet Kafein, se edhe sipas kampionit absolut të bodybuilding në Shqipëri, kafja e ka shijen më të mirë se uji. Ndërkohë Romeo, po më thoje që ti do ikesh pastaj për Ballkan edhe për Europë, po synon titullin atje? Po, po. A ke vendosur kontakte? Federata e bodybuilding i bën ajo këto? Çështë edhe procedurave si funksionon? Po, regjistrimet merret federata me regjistrimet. Unë thjesht vendos ku do garoj, kontaktoj me sekretarin e federatës dhe ai bën regjistrimet, pastaj ngelet dorën time të bëj përgatitje dinjitoze. Në Shqipëri ka ekipe bodybuilding apo janë çështje individuale? Janë ndarë. Unë kam një ekip timin që e quaj me emrin tim. Po, dhe mirë bën. Dikush tjetër po ashtu. Jemi të ndarë, kupton, me ekip. Ose sipas jemi të palestrës. Po, ose me emër palestrë. Paka shumë sa janë në aktualisht në treg në kampionatin ton të bodybuilding? Nuk e di me saksi, po jeni një komunitet, domethënë? Po rreth 10 ekipe mund të jenë që më vijnë në përmend më tani. Uroj që të ketë sa më shumë mbështetje në fakt se sidoqoftë, pavarësisht nëse mund ta teproni apo të krijoni varësi nga palestra, e mira do ishte që sidoqoftë një angazhim sportiv praqësash e mundur të jetë i pranishëm në jetën e gjithë secilit. Për shembull, sot do ikit të bëj vrap se nuk mund ta shtymë me këtë barkun, do ikit ta nxjerrë barkun shëtitje, se më shbër barku si kafshë shtëpiake, i flasat, i kujdesen për të, e laj her pas here, ndryshe nga e ideale aty ke regjia. Romeo, çfarë do i thoje vajzave të reja se kanë filluar dhe ato po na bëjnë tërësisht shumë palestër? Ku duhet të kenë kujdes ato? Është një apo ti smesh me femra? Jo, është një koncept i gabuar nga vajzat. Mendojnë që nëse do regjistrohen palestër, do fryhen nga musit ose po, jo vetëm. Po aq i fryr sa ja mund. Gjë që është totalisht e gabuar, do stërviten, do ushqehen, do kenë një trup fit, nëse do e bëjnë atë që nevojitet për ta pasur trupin. Kanë frikë mos bëjnë si Dorina Meme për shkak. Dorina është sportiste elitare, femrat ajo është më e mira. Ka qenë paktën, tani nuk është më garuese, për trupin e ka në formë. Le, po muskujt gjithsesi nuk i ka si një mashkull. Sigurisht. Dhe femrat, paktën dhe ato që kam stërvitur, mendojnë që nëse le të themi një masë muskulore të tepërt shumë. Një ushtrim squat, po bën një seri me pak peshë më të rëndë se normala, do i fryen këmbët si të mjet, gjë që është e pamundur. Nuk janë të bekuar si ne me hormone të testosteronit. Kështu që është pak më vështirë për ata. A ka një treg, do të thonë, në gjithë botën kur flitet bodybuilding, madje organizatat ndërkombëtare ose kompeticionet ndërkombëtare kanë tani ka dalë ky skandal i fundit që i kanë të ndara, është bodybuilding natyral e quajnë dhe pa, natyral. Jo natyral që janë këta që janë pallume steroide. Pa. Ka në Shqipëri kështu elementësh e unë do doja të ndalesh ai çik te kjo pyetje se shumica e publikut e janë të keq informuar. Atëherë do thoja që në rastin ton dikush që do të jetë kampion janë një sër faktorësh që ti duhet i kalosh dhe duhet i kesh në perfeksion që të shkosh aty ku duhet për nivel gare. Por ato ekzistojnë sigurisht. Drogra që përmirësojnë performancën, që po, ato ti ke përdorur ndonjëherë? Enhancing drugs. Do bën ato? Mm-hmm. Jo, nuk kam përdor, por për nivele ndërkombëtare ato janë të nevojshme. Sepse janë kompeticione të cilat nuk kryen analiza, kështu që e kuptoj. Edhe mund të kesh garus tjerë kundërshtar që mund të jenë duke i përdorur. Edhe që askush nuk do ju thot asgjë, sepse nuk është si futbolli që unë them që në çdo sport ato, në futboll jo, besoj, po në çdo sport tjetër. Nivele, siç përmendëm çfarë Mister Olimpia. Po. Nuk po flasim për nivele tona. Meqenëse fjala 7 vjet ka qenë Mister Olimpia shpallur 7 vjet, i preferuar juaj Kalamaja, çuna goza burra dhe gra Arnold Schwarzenegger. Ty kush ka frymzuar? Arnoldi jo. Shumicën Arnoldi ka frymzuar, mua jo. Kush ka qenë personazhi? Par natyrshëm, kështu si dëshirë për të hyrë në palestër. Sa duke ndjek në periudhën kërë regjistrova unë palestër për herë të parë, ka qenë Ronnie Coleman, Jay Cutler, ta kanë qenë frëmzimi im, sepse ata ndishja në YouTube gjatë gjithë kohës, pëlqenin. Imaginoj, dhe unë që s'pëjmë atë punë e dhja, kush ishte Ronnie Coleman dhe Jay Cutler, e të tjerë, edhe pse Lou Ferrigno është i preferuar im, po kjo është histori që i takon arkivave
këtë bodybuilding, kur unë merresha me bodybuilding dikur, kam qenë nami zi. Po erdhi Romeo, pastaj edhe unë ju futa gazetaris Romeo Karabesi, të falenderoj që erdhe dhe t'uroj. Falenderoj shumë edhe unë. Të gjithë sukses dhe mundshme, se unë e di se çfarë sakrifice është të ruash atë pamjet e frikshme. Njerëz, do të shihemi nesër në orën 7:00. Ju falenderoj për çdo mesazh, për secilin nga ju që na kanë ndjekur sot. Ju puç, ju përqafoj edhe shihemi nesër. Faleminderit, Romeo.